të qëndër së djathët. Pra, kjo është, do themi, orientim. Unë e kam thënë gjithmonë, sot nuk janë të ndana me thikë, dhe kjo jo për pragmatizëm, po është provuar në botë në 100 vitet e fundit që sistemet më të suksesshme të qeverisjes së atyre të vendeve janë ato të cilat bazat e administrimit të ekonomisë dhe të shoqërisë kanë të djathta, të qendrës së djathtë, ndërkohë korrektimet e shtresave në nevojë që janë invalidët, fëmijët e dëshmorëve të atdheut, personat në ndihmë ekonomike i kanë të majta. Kështu që ka një ndërthurje, nuk është e prerë me thikë. Ndërkohë, në lidhje me bashkëpunimin, megjithëse do kemi pas pak minutash edhe zotin Shabani nga Nisma Thurje, pra jeni të hapur për bashkëpunime të tilla me Nisma Thurje, ndoshta me zotin Shabani, me zotin Qorri, nuk e di, mbetet për tu parë, po unë nuk kam shtrirë dorën e bashkëpunimit disa herë, në dorën ne këtë kemi, tu shtrim dorën. Patjetër. Më shumë se kaq nuk kemi. Sistemi, mënyrën si këta e kanë bërë, e vështirëson pak, por gjithsesi kur ka dëshirë formula e gjendet, po, ne jemi të hapur për bashkëpunim me të gjithë ata faktorë të cilët përbëjnë atë pjesë të shoqërisë në politikë e cila nuk ka mëkate. Pra nuk i ka ju në hak shqiptarëve me vendimet e veta apo ta ketë gjurmë korrupsioni mbi veten e vetë se ka administruar ministrit caktuar apo drejtorit caktuar e ka vjedhë para. Ne jemi të hapur në këtë drejtim. Ajo që unë doja të theksoja përveç kësaj, është fakti që, shikoj, qytetarët që na dëgjojnë duhet të kenë një gjë parasysh. Këto nuk janë zgjedhje të zakonshme, i nderuar. Këto janë zgjedhje të jashtëzakonshme. Këto zgjedhje nuk janë zgjedhje e rutinë të radhës. Këtu duhet vendoset si do të marrë drejtimi Shqipëria, a do të riciklohet politika e vjetër duke vendosur kukullat e veta brenda partive, sepse do bëjnë dhe ata një fa reformimi, apo do të mbështes qytetari i Republikës së Shqipërisë një plejat të re njerëzish të cilët janë të bërë vetë e të cilët po përbahen me sistemin aktual që i ka lënë këto 34 vite pa mjekësi, pa rrugë, pa ujë, pa rrogat dinjitoze, ja u ka heqë fëmijët, ja u ka çuar në emigrim, pa prona,